Në dhomat e specializuara në Hagë është mbajtur konferenca e dytë me rastin e udhëhecve të organizatës së veteranëve të luftës Hysni Gucatit e Nasim Haradinajt. Ky i fundit edhe në këtë seancë ka refuzuar pjesëmarrjen, derisa palambrojtësi ka kritikuar prokurorinë se nuk po bashkëpunon për publikimin e materialeve. Gjykatësi ka urdhëruar prokurorinë që deri më 9 prill ta dorëzojë dosjen paragjyqësore, kurse avokatët kanë kërkuar që gjyqi të mos nisë para 30 gushtit. Faleminderit shumë. Për herën e dytë në radhë, nënkryetari i organizatës së veteranëve të luftës, Nasim Haradinaj, ka refuzuar të paraqitet në seancën e dhomave të specializuara në Hagë. Edhe kjo seancë është shoqëruar me tension ndërmjet prokurorisë e avokatëve në lidhje me nxjerrjen e materialeve dhe hetimet. Gjykatësi ka urdhëruar prokurorinë që deri më 9 prill ta dorëzojë dosjen përfundimtare, të përfundojë me publikimin e materialeve dhe ta dorëzojë listën e dëshmitarëve. Në anën tjetër, zyra e prokurorit të specializuar ka bërë të ditur se jo të gjithë dëshmitarët do t'i ftojë për të dhënë dëshmi gjatë procesit gjyqësor. Nuk ka asnjë detyrim për prokurorinë të intervistojë të gjithë dëshmitarët në sallën e gjyqit. Ne do të thrasim vetëm autorët e deklaratave që janë bërë të ditura për mbrojtjen. Ne kemi dhënë pjesën më të madhe të materialeve. Nuk ka arsye pse të vonohen hetimet. Janë tri ngjarje të cilat kanë qenë publike dhe koronavirusi nuk mund të shërbejë si arsyetim për vonesa. Këtu reagoi avokati i Hysni Gucatit, duke kritikuar prokurorinë për dorëzimin e materialeve. Kemi marrë 3000 faqe materiale dhe mbi 100 orë videomateriale, duhet kohë të jetojmë. Akta akuza nuk kufizohet vetëm në tri konferenca shtypi, ka numër më të madh materialesh. 20 korriku i viti 2021 është afati kur ne do të përmbyllim hetimet, kurse kemi propozuar që gjyqi të mos nisë para 30 gushtit. Më jashpër me ZPS-n ka qenë Tobi Kadman, avokati Nasim Haradinajt. Ka mungesë të një dialogu me prokurorinë dhe një shpërfilje nga ta deri më tani, qëndrimi prokurorisë është qesharak, pasi nuk ju takon atyre të na fusin në një proces gjyqësor të përshpejtuar. Hetimet tona i ka penguar edhe pandemia, kishim synim të shkonim në Kosovë, por na u anulluan udhëtimet 24 orë para nisjes, pas kthimit në Britani, na pret karantina. Tem diskutimi në seancë ishte edhe përbërja trupit gjykues, nëse duhet të jetë vetëm me një gjyqtar apo tre, për të cilën u tha se do të vendoset më vonë nga kryetaria dhomave të specializuar.